E nesër më janë ora 7, nisme një histori interesante nga aqareva e zonës e Drenicës. Në kullën e Ismet Ramanit u kthye arma e ti, për të cilin kronika e kushtrimit do t'ju ofroj më shumë informata. Iftuar i pari mëngjesit është Lek Shala, i cili vjen me librin Kujtes në Gur, Botim K, i cili dokumenton 615 simbole, të gdhendura në 110 objekte në territorin e Republikës së Kosovës, kryesisht në Kulla, e që datojnë nga shekulli 16 deri në atë të 20 të erës sonë. Gazetari Ardian Gazheri sill storion për klubin e shahut profesionist Peja. Si operon kë klub? Cilat janë aktivitetet e tyre, cili është qëllimi dhe vështërsit që kanë, e kuptoni nesër. Mësafire radhës është Besa Luzha dhe flasim rreth festivalit Chopin Piano Fest Prishtina, e që fillon nga 9 maj, gjënëmë 9 qëshor 2023. Dhe krejt për fund, në rubrikën auto, vjen Arianet Koci, por kësaj here, vjen bashk me kamperin e ti të ri, se përshka bët fjallë më konkretisht, duhet të pritni deri nesër. Și am nesër, në ora 7.